Kemi qëndron që ka patur edhe ndëryrje të ndërkombëtarve, siç janë edhe ambasada amerikane, e cila ka bërë një presion të fortë që këta nuk duhet të bëheshin dekor i këtij komisioni. Pra këto institucione të drejtësisë, të cilët pretendojnë që i kanë në kontroll të huajt ambasada amerikane apo BE-a, për të cilët ata kanë dhe kanë investuar fonde financiare kështu me radhë, burime njerëzore kështu me radhë, kam patur dhe ata rolin e tyre në refuzimin që ishtë bërë këti komisioni, marë parasysh, kam parasysh spakun, këte kam informacion, që është detyr, pra është folur me ata që nuk duhet të bëjmë pjesë e këti komisioni, se në momenti që bëjmë pjesë e këti komisioni, ata unë basin pavarësin e tyre, integritetin dhe kështu me radhë. Dhe diçka tjetër, nëse do të shikomin edhe në një pikpamje tjetër, që nuk mundet të bëjnë prokurorët e një prokurorie të posaçme, apo speciale, thua si duash, që janë një prokuror të cilët janë zgjedhur aty për të luftuar korrupsionin e krimit, që ata personazhet aty komisioni mund të jenë nesër subjekt i hetimit nga ana e SPAK-ut, dhe ata aty e ka fjalën këtu për zotin Gjafa, dhe deputet të tjerë, dhe nuk mundet të bëshin aty të merrin pjesë në atë komision në rolin e ekspertit. Pra nuk mundet të uleshin në nivelin e ekspertit, pra një komisioni i cili për ata nesër personazhet mund të jenë subjekte të tij në gjatë hetimit të tij. Komisioni dështoi, padyshim dështoi, sepse opozita nuk mori pjesë. Të gjitha këto institucione që ishin thirrë aty mori pjesë, nuk e di se si do ta vazhdojë zoti Gjafa këtë komisionin, por gjithsesi ai ka dështuar në pikë pas. Për ty ka dështuar? Sa që ndërtua. Kurdo? Ka dështuar dhe për ty? Me këto përgjigje të reagimit ka dështuar? Jo, i vitar, dëgjoni, problemi që mazhuranca ka pas pak në një mendje nuk bëhen se kjo m'pëlqen, po. Jo, dhe problemi që ka majoranca me SPAK-un është aq i madh sa nuk mund të dështoj thjesht për shkak mospjesëmarrjes katë institucione në komision. Ai komision do të vazhdojë përpara. Janë kryesorët timi, por problemi është më i madh se sa katër institucione që mungojnë. Dhe problemi që ka majoranca me SPAK-un është aq i madh sa majoranca do të vazhdojë në rrugën e saj, qoftë një kusht për plasjen me ndërkombëtarët, për të minimizuar ose për të tentuar të vërë ca pengesa SPAK-ut për njështë të kufizoj ose të pakten minimalisht qëllimi majorancës në gjendin aktuale është që të mbaj SPAK-un të kufizuar, të neutralizuar, të penguar të pakten në drejtë zgjedhjeve 2025. Pastaj ndonjë gjërat mund ndryshojnë, mund të jenë shumë ndryshe. Por nëse kjo do të arrijë deri në zgjedhjet 2025, ne bindu që jemi fillimin e fundit ose më saktë të çdimit të reformës drejtësisë. Pse dështon ndoj që dështon edhe për arsye procedurale, sepse parlamenti e jetë gjatësinë ka dhe disa muaj. Kuptohemi dhe nuk do jetë më dështkrihet si parlament. Nuk asnjë lloj efekti nuk ka më dhe mbi të gjitha problemi qëndron që unë besoj që këta komisioni, zoti Gjafa apo kush është tjetër aty, edhe tjerët nuk besoj që mund të intimidojnë prokurorin e posaçme për të arritur ato qëllimet e tyre që mos i hetojnë. Ata kanë prokurorin e posaçme dihet tashmë që një pjesë të madhe të prokurorëve aty, të cilët kanë dhe dosje shumë të nxehta, i kontrollon zoti Rama, një pjesë tjetër nuk e kontrollon dhe ky është problemi për atë pjesë që nuk kontrollohet nga pushteti, por kontrollohet nga. Ne kemi edhe një refuzim tjetër, me që jemi live, ka refuzuar dhe prokuroria e përgjithshme. Pa tjetër që ishte normale që do refuzon dhe prokuroria përgjithshme. Thash njërë, këto kanë qenë ndërhyrjet e të huajve që kanë detyruar këto institucione për të refuzuar këtë komision. Kjo është ajo që unë duhet të them. Problemi tjetër është që... Se dështojnë, dështimi... I zone që përshkak se dhe afateve? Dëgjo, në Shqipëri çdo iniciativ që është marrë nga shqiptarët pa miratimin e ndërkombëtarëve, sidomos të ambasadës amerikane, ka dështuar. Ishte dhe reagime ambasadës amerikane, sa që kërkohet mos pavarësia institucioneve. Pra, dhe në momenti, në të vënd, në momenti që nuk jep okejnë ambasadë amerikane, çdo iniciativë është e dështuar. Unë nuk e di se çfarë pune do bëjmë më komisioni tashmë. Problemi që ndronë që nëse zoti Gjafa, për mua këtë komision ka qenë komision komunist. Komunist në të gjithë tërsinë e tij. Në mentalitet dhe një qasje. Pra, komisionet të tila, që mi vendosin institucione, janë pa pikën e vlerës, janë për të intimiduar dhe intimidimi në, kur ndodhë intimidimi, është janë komisione komuniste. Në një vënd demokratik, ku ka funksionon kushtetuta, ku funksionon institucione të pavarua, të ndarja e pushteteve, dhe ti mi vendosë,
dikë mendare unë e quaj komision komunist, nuk ka zgjë, nuk ka, më thën, në të paktën unë dhe kolegum në këtë duhet të bijem dakord, sepse në demokraci çdo kush do institucion bën betimin përpara kushtetuesës, janë institucione kushtetuese gjykata lartë kështu me radhë dhe apo gjykata kushtetuese kështu me radhë, mendoj që çdo ndërhyrje që bëhet me anë të komisioneve ndryshe ka një kleçk dhe për mua është intimidim dhe intimidimi okay. Bëhet vetëm në vende që cilën ka autokraci dhe kështu me radhë. Përse nuk ndodh në vende të tjera që ka prokurori të në Itali në këto vende që ngrihen komisione për të mendosur mbi vendosur prokurorin antimafies e kështu me radhë. Prandaj them që është një diçka e cila do lindje e tillë do dështonte. Do prezoj reagimin kthupit të prokurorisë përgjithshme, prokuroria përgjithshme ka shprehur vullnetin të bashkëpunojë me komisionin posaçëm parlamentar për thellimin e reformave për mirëqeverisje, sundim ligjit dhe antikorrupsion për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Por çdo çështje të natyrës teknike që lidhet me kuadrin kushtetues e ligjor brenda të cilit funksionon prokuroria dhe sistemi drejtësisë. Prokuroria nuk do të marrë pjesë me ekspertë si pjesë të nëngrupit të punës së komisionit, por ka njoftuar komisionin për caktimin e pikave të kontaktit të institucionit sipas fushave përkatëse të ekspertizës, të cilat do të bashkëpunojnë me komisionin në formën e dhënë